Ramazihet ngusht, vaksinat nga rinasi i solo me kuaj dhe i futëm në arka domatesh. Nga rinasi në ishopo i kemi sill me kuaj vaksina dhe i kemi futur në arka domatesh. Unë kam vajtur ditën e hënë, kam futur një vaksin në trupin tim, jashtë kushteve se dua ta vras veten. Këtu e mbyllim këtë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas polemikave të shumta në lidhje me 1000 dozat e vaksinës Pfizer që mbëritën në vendin tonë në mënyrë të papritur, nga një vend mik, ndërsa asgjë nuk u bë transparente dhe filloi fushata e vaksinimit pas një informacion. I ftuar në studio televizive, Rama nuk ja doli të jepte një përgjigje konkrete pasi ruan konfidencialitetin me shtetin që ka dhuruar vaksinat dhe përdori ironinë. Nga rinasi në ISHP i kemi sill me kuaj vaksina dhe i kemi futur në arka domatesh. Unë kam vajtur ditën e hënë, kam futur një vaksinë në trupin tim jashtë kushteve se dua ta vras veten. Edi Rama, çdo flakon që del nga dyert e kompanisë Pfizer ka një rrugë dhe është e pamundur ta devijosh. Ajo rrugë që u tregua nga pamjet ka një destinacion. Destinacioni vaksinës në një vend të bashkimit Europian është e pamundur të devijoj qoftë përsa i përket nëzirje së flakonve jashtë putive dhe kontrabandimit, qoftë kushteve të tyre. Vaksina nga i vend në Shqipëri ka ardhur në kushtet si që janë vaksinat në Europë dhe në botë, është e autorizuar nga një shtet dhe në kujdesin e autoriteteve shëndetësore të ati shteti. Nëse fjala ime nuk mjafton, e mirë kuptoj. Unë vaksinën e bëra, nuk e bëra që të zia radhën dikujt tjetër. Përsa i përket moshës, nuk jam pjesë e kategorisë, nuk jam as në vijën e zjarit as në risk të lartë, por e bëra për të thënë se është Pfizer dhe infektova në trupin tim. Unë kam vajtur vetë dhe i kam parë dhe frigoriferët -80 gradë, ku mbahet vaksina. Unë nuk kam përmendur data, por kam thënë që ka nisur procesi doganor që prej ditës së premte. Që ta mbyllim këtë bisedë, se nuk di si ta zhvilloj më tutje.